Thot tjetrit për 2 ditë shok. Nuk I thot për 2 tjetrit, tjetrit për 2 ditë kam si vlla. Ja. Për 2 ditë kam si vlla? A nuk e shefti që është një gjë ripërsëritse? Po pra. Kjo punë vjen banor të ri, Heidi I afron, edhe pasaj në fund përdoren për skema. Edhe afrojnë veto franqë të Po, shef. Po, unë e shof në rasin që një jetën gjë më ndodhi mua. Unë isha banore e re, kur Heidi erdhi, ma afrovi, më bëni shoqe, pasaj Gajt një qiv, u futan mes qiftit. Dhe takë me ndoj se do në zirë nga shpia. Po nuk ndodhi. Po pa, nevoj për Erdi Sara, e tërhoj që të vetja. E pa që se përdor të gjë do për skem Sarën se nuk ishte momenti. E përdor të thjesht me zbraz ato mua betit gjërat e veta që të kapte të kishë se s'kishe me këtë fliste në shpinat e kosë. Kishe gjithë shpin kundra. Boni soqë shoqë Sarën, ta ku përcov Sarë, iku se unë bytë Sara, su pa gjë kundi në shpi, iku Sara. Apo jo, pas taj ta ku përdor Vesa, u aktivizu Vesa, shoqëa u përdor dhe Vesa, u afru Vesa. Pandej, s'ka nësi person me cilin ka nësi ka këtu. I përdorin, e afroj Vesën, s'ka që në shoqëri ku shë disë qa, e afroj, ta ke përdori e goditi, doli Vesa e keqe, përcollën dhe Vesën, Se kjo është situatë, I përdorin dhe I përcjellin që mos kingoj me folë pastaj. Dhe tani që Lidi është në nominim, tak është situatë me përdor Lidin që ta përcjellin dhe Lidin. Lutëm shumë. Shpak një gjë përsëritur kjo. Po përdorin as I bon as I gjokë ti. Kë, Lidin? Ja. Po e përdorin, po e përdorin tani. Ska shkaktua si gjokë. Që ska shkaktu sepse nuk jemi në budalejnë. Se në fillim edhe na... I kishën besu, është bë aqë për sëritë se tani sa që po tentojnë dhe s'po dalin gjë kundi sepse kanë që në mëgjesë në këtë mua betë edhe sa I ka njësur jemi gjithë amon, asë një s'po e hanë, po e hanë ti? Jo, unë kam... Unë s'po e hajë, unë kam që I hyqë s'po e hajë, po tani a kam vënë kapakun kavanozit që për I se bëjë I erë dy Europi, po jo për herë, se bjevë si shumë sy. Në sjena budalnej, më përmbëte për përshtypja. Po kjo situata me Eglën, klutëm shumë tani se... Aman, aman. Shko, në këtë asë është Egla që I përdorë këta? Jo, edhe nuk pëlqenë këta ma u përdorë. Jo, jo, pa tjede, po Egla... Tani të lutëm shumë, do mja përsh përgjigje të ftohtë afare dhe jo nga ato që pënti gjithmon që manë anën e bacës. Jo, se manë në bacës, Tani, ti më thuaj mu, sinqerisht fare, është kjo hera parë që Eglacenu I ka godit ata? Jo. Jo. Po ta themun si e shumë këtë situatë. Unë e kam parë është sa herë që ka të duhe Egla me I godit. Ta themun, Egla e trajton Romeon si bebe. Po. Dhe Egla e kanë gjep Romeon, sepse e para në debata shumë më lartë se dhe Romeon. Një. Dhe qarë bënë? Ajo e ka thonë dhe vetë, se pra ne I thëmë du të mini gjurë gjonë. Ajo e thotë, unë rrime të thotë se kam qenë du me qeshë. Po. I thotë ati, unë sërime ty për thërime. Po. Pra, ajo e përdorë atë, kur do me qeshë, kur do me bëjë debat kotë. Kur intereson. Kur intereson, pra. Po, është e nga që e drejton këtë... Yes, kënë jam të akord me te. Këtë iniciativë, po themi. Kjo, se për më thosht dhe që do mi kalu nga Romeo me shkute kjo. Nuk ka nevoj e gle me kalu nga Romeo me shkute. I bjen direkt. I bjen direkt. Problemi I kësajt është se kjo donë deri diku me rujt një lojgjoje për shkakt publikut me Eglën që mësë mundu kjo sikur po i bjenë se po të filloj t'i bi kjo atyre qita atë pikjat se atë lojgjoje ka borë bacit që nga fillimi dhe në fund pra mësë mundu sikur është ajo që e shkakton problemin por mundu sikur është ajo tjetra që e shkakton problemin dhe në këtë rast Egla e drejton situatën me këta të dy pa Dhe prandaj ata bin mrenë, a I thot e Egla për shenë, shiko, qa është këtë tekst? Bin mrenë, a I sa, aq ka, aq. Pret situatën. Pret. Kjo e merve situatën dhe prane nuk fletë. E kupton kjo? E kupton. Sot është zhuar dhe thot e Egla për mbi e musës më ka rënë nëjherë. Klutëm shumë tani juli e sërë. Jo, po jo, ma e se I ka rajë zetë herë. Po ma thë mu, sëtë mbali kam, sot ju kujtuar që I intereson të me pa situatë, sot ju kujtu me ja këthy. Me ja këthy, sepse s'kishtë situatë se nuk mund të bënd të lau nda u shplau me Romeo, nësa jo, hiku ajo.
Lidi pikjat nuk po del gjikundi kjo situat e kapi, ta një thot, kapa situat javën e kaluar me Eglin, hajtë kapim ne këtë situat. Ta shfrytëzojmë rastin, ne u kujtu sot që Egla po mbi mua. Thank you.